Sponsor gjeneral për këtë sezon, Luxman, Rruga B, Prishtinë. Shirni shoqe, që ka rritu nana, yeah. Shirni shoqe, që ka rritu nana, e ka velin. Oj, Shqiponje! A je lodhë? Vallaj, bëllë zoja je. Po, është e vërtet që jam e zoja, po veç s'kisha pas për kanë me konë edhe ku me konë. Po që de? Ti ma mirë me knu bile, këshë një shoqe, që shumë ka në mu nana. Ti alo nuk e di ku ja orë. A di çfarë familje në këta? Nëna fot, gjithë ma ka rrinë unë në tem, hënë e dënë. Që boll shtri gosht po nonës tonë e boll mirja pas ka bo. Po, tani boba i shkelzenit, edhe i ma ka rri bobin, edhe shkelzeni mu, që e qështu? Gjia boll mirë ta bën edhe ty, edhe baba e gjithë boll mirja ka bo bobës tanë. Veç, po mdo këtë ti nuk jetu e ditë, qka jetu full? Unë e mo që tu jam nuse, këta jam familja jam. A di mërë që e ka pishllofin edhe të rejllëm të bëj. Në është mërë rehon, ti besëm dhe me ishtë shumë kënosh. Boll mëre se me bo me të një shkelzenit myt. Që që në është e të myt, bile des me qef. Ti o djallë për një me pas ke lujt. Ti definitivisht Unë kam bre Shqiponja, unë po du me t'i shpreh ndjenjat. Bile të kisha pos për veti, para dore që shtë të kisha mojt. A e din ti që unë jam grua e martume? Gojle fort, mu së më pengon e kalumja jo të heq bile. O, qyqan, o, qyqan, s'pe din çka po do me gjetë. Që që qanë? Le ti po, a me ti fshish të shkollë? Jo, unë e shkollë ti epi mi fshi, po ty ko me të fshi shkelzeni që tash. Që shkelzeni? O, amshur! Më keni me fillimi, a? A me i mrena? Hin, hin. Ku? Ajnë me detaj. Vesh një surprizë t'ja kallzoj. O, zot i madh, o zot i madh, ku jo marrë dhone aj me det. Këtu le që janë një shpi budoll, po këtu ishin një maholl budoll. O, zot, Sa është dhe shqipëroje punën tonë ti? Ja valloj shkëm qore pa i hek tabelat e kirrit. Ja më edhe ky po ngre, pish, unë po kam qef me këshyrë sa po hec, edhe i ndosh është dë polic 3, me do mos te që që të, bile mi thonë shëni mjekrat, leni djaf me lëshu mjekrat. Këta s'po të falin hiç, po të thojnë, ku më shmi këta një? Më shme të nxon po t'i morin tabelat e kirrit, pas këta të fitit. Këtë në shkam qore pa e nalë, se këta me bu me të shtin kerr. Olla baba, olla baba, po të merojnë. Se për këta, pesh, po, rëshia. Po e në në fot. Eh. A pe ty i ke policisë, a? Po, valloj, po ngre kjo, po ngre BMW-ja. E të një, po pritoj me ju nale, po ike. Qa bune? Ti besen, që është mu një dit, të rridhi u nola. Po? Thash të marrë një hamburger. S'kisha ku me lonë, këtë njeri ma shpejt në zënë feme se parking. E vërtet është. E të më dënum 40 euro. Mu bo hamburgeri 41 euro e gjysë. Ai, 41 euro hamburgeri, unë e kom përëshit 100 euro sandwich, drejt mu tregush mu hangër hiq. A mu e petën e lash një bakshish, veç me ju kallzu që I am the bitch. Ku ku je që kjo është është? Shumë fort në në shky muziku, a? Buta trollan, buta, që ki kështu, që e që rrë, që të kam shejnë sytë, që ki po. Më falë se nuk e dita se më ka trollo shkelzeni, më ka re. A pet ka rre, a? Po ty be, më ka qkoq. Me shka të ka rre, është, me qysh? Mos u bë marak se i ka roj durt. Me fshisë më ka sjellë se ka mujt. Fshisën ma këni thyja? U të thofshin Jo, durt. për mos tanin, veç bishti ju ka thy. E, bishti, bën bishti, që ja që është bishtin tjetër. E, këshi, pse të rej ty shkelzeni, qka bune trollan? Shi, qka bune kësha hire? Shkova me një mush i ponjes. Po? Po de? Që ta të reja? Po. Shibën sy mu ka bo që Shqiponja me xhenin. Të ka gjej drejt. Djale kam po shumë pi boj. Po de beb. O du o beb, o ta zanë në bibajam. Po po shë zhutin këtaqe. Ku, ku. Një me, kështu, shtesh, afro më pak, afro më pak, se ti bodalli po kështu i meshëm. Ka një herë. E kom, Po nalëshohet. ja mirë është, për thash më shpëna, këshyr në i kosh. E kom një ide për biznes, me bo pare, me bo lek në dy. Po, hajde, A më del naj sen mu? Te be fukareja direkt, a m'del be mu naj sen, a më gjithë që një kafshure të shpia une? Sho për i herë, pa e provu s'munesh me di qysh hec puna. O kur i fol, po të ngaj. Gam. O, në gjesh, në gjesh. Zemra po t'dhomin durt. O, normal, o, gji. Normal, sa i farë lupe i ko eshna si qenit, shens ja lejsha. Para me në kur i sellsha gji kështë kap, o më theke, rëj e bëjron durt, e mu më theke i natë e gji i sellsha dhe ma shumë gji. Po, zemër bre mos ja merr për të keq, ti e din si trullan bre është. Nashta se ka thonë qatë kuptim. Po gji ti e din që du, a po kupton o gji, e tash me po dikën të ta sill ti o gji nuk mëj, o gji. Po normal o gji, hej more o gji, kur a pi thu gji, hej grum ki, a e normal. Po më falë zemër, po ti e din që shto e kam unë, o gji. E, falë. Unë kom qef me më thonë fjalë t'ëmla, të mira, për shembull me më thonë oj princesh. Oj princesh. Zemra jam, arusha jam. Oj shqipunja jeme be. O panda jam. Oj si e shilta jeme. Oj Shreki me Fionën, oj çifti Venedikit, oj dashni, o sha mirë për shpesh e dashnin t'i grush, oj princesh Fiona, kur e ki ndërmen mu transformu në princesh, se me këtë bukuri që e ki ti, na qitë e zonin e zi, që me pja shpej qikës dashnin ju ki ullë në prehen, mi disë burrit, çfarë vjen more? A je bre normal, a din bre një herë me fol një fjalë të mirë? E vërtet, o gji, kush dite me fol mirë, o gji? E vërtet, o gji, se s'muj mi folën e mirë kësaj, se se t'ja shoh ftyrën kjo m'jap negativitet, këtë se ki ga babështën, kur s'm ka shprej dashnia i mu. Ngom non. Kur deksh ti, të pamen ko me ta mojt me muzikë. Oh, mu të pamen me after party me DJ-a? Është po të vjen more? Që shka i tha nonës tone ta ofendoj nonën tone ta qiti poshtë minus nesh. A ka t'jen more, gji? A e ka të mu do, gji? A qa problemi, a gji? Ty do të me të ardhë more, e burra qka? Oh, e ofendoj burin e vetë në pranit nonës ve kuku bëll more, oj zet ma more zi kuku, oj zet me ma shpirtin, oj kuku nona e mani me dekune, qka i tha djalit? Zoti ma. A ka t'jen more? A i ki më dy gishta ftyrë ti, a një gisht ftyrë, a gjys gishte, a ki gisht në ftyrë, a s'ki gishta? Kujna e të fol qështu, A kujna e të fol ti kështu? A pa t'jen more? A je normal ti? Ti qështu s'ke guxu me A ka t'jen more? Po more do të me tore para nonës sa ma të. Me më mbre. Pjellë. More do të me tore. Këtë s'po m'bja marre. Edhe pak, edhe pak. Mirë. A hini? S'po liveri. E mirë është. Gjelltore, gjelltore. Fall gjore, budol, fall gjore, a shpeshe, a i qërua. A se po është mirë me qitë sy. Gëm, shterq. Që ko me bone? Gëm. E kom qenë që të biznis, me, me i bo do pare, do monedha, do të hyrat mija, po ngëm. Falë. Puna jote këtu është shumë është e thjeshtë. S'lyp komplikim. Vjen pacienti jashtë. Ti bosh këshe jetu prit në rena, din kështu dy dy cent jetë te unë, e? E? Po, që, jo, jo, me këta të mitë po foli. A je hi në botë? Po, jem hi në botë, a din kështu, që po më thirë. E kështu, edhe kur të vjen ai, ai i thot, ti kallxon ty hallet e dertet, ti vjen pët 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 pët, hin mrena mi kallxon mu, që kur të vjen ai, mos më konën e pa pregadit, me di qa ka ai. S'po kuptoj qysh do mi rrejti këta. Për që krejt, krejt rrajnë që shtot edhe në po rraj. Jo bëj gjathën i gru që vjen shpet e jo jo bën të bome, jo ti s'peqën mirë me burr tonin, jo po përlojshit ka pak, a di që shishanet normale be në haromi një këto bile gjithë. Kjo, në me kudër ploki, qa s'bjen men? Ha he, mesh jam. Ti, kjo pun me met mes neve mos me dit kërkush. U kry, mos A, tani. kuptum? Po. Jo ka vjen një kerr, ka vjen një kerr. Hajt, O, vjen, vjen, vjen. Birim, çfarë të zezav të paska rënë mbi supe, si supe që pijet. Opa, Kjo po dresh ploki. Më fal. Më fal jetë e posh, pa e din di qysh nonë, e kam e posh qysh në ngulli. E posh. Amo nonë. Po be, ama gjithë qështu si fëmijaq, kur s'po ta rruk. Po e gji, pe di be, pe di po, di qysh nonë ba bëdën edhe me rrej. A mundesh me rrej nonën, gji, jo, s'mundesh me rrej nonën. Edhe di qysh vesh një nonë e kam be gji, nuk kam tjetër. Po kupton? Po to mbre e kena veç ka një nonë. O, po, valla, e vërtet që se se pas në menu e gji, kejt e pas kam ka një nonë. Po nga më gji, po jetë jo nëse mi ko njoni do pare borxh, e din, e halos mi ka kthy. E po shkej pja hanus si familjen. Jo, jo mja hanus, po të këshira e në mira, ka nevoj për naj sena, që shpja qojnë mes vete, a, a po kupton? O bo, beb, veç shko, hajt, vazhdo. Ik. Qu, beb, veç vazhdo, ec. O, duro, Shqipon, duro, veç edhe naj dit, deri sa des ajo shtrigë plak. Pa vjen ajo dit naj herë, bre. O, Shqipon, qështu aktivizoje trunin tanë. Qëta që kallëzojnë këtyne, qysh me kthy në kitë pasuni në emën tem. Qu, qu, Shqipon, se së po vën, qu. Mirë se erdhe te fallxhorja, mirë. Përshëndetje. Përshëndetje. Po lodhe? Valla jo bash. Su lodha, po kam problem për diçka, erdha me kqyr. Problem? Po çfarë problemi se këtu shkon me procedura? Për shembull, me kon problem i vogël, ta zgjidh edhe une. Me kon shumë i madh, do të me hi mrena. Jo më dashuru. I dashuru? Ani de bëll mirë, s'ka ka problem kë. Jo, më thanë që në Shadërvan nëse e pin ujë, martohesh me nuse të Prizrenit, unë u martova me nuse të Prishtinës. A, ku ke ngul kesh, jeden. Bëll kesh. Hajt. A më me tash? Po, po, hajt. Prit. Hin. Seni seviyorum. Ai shpirti keq, del jashtë, del jashtë. Ulu! Ulu! Aja! A të kom thonë mos me marrë më këtu kurrë. Hec atje jashtë. Mirë se erdhe djali mirë. Ana be var problemën. Kthejmë shqip. Jo. Ane, non, kam probleme. Qa ki është e probleme? Unë kam gru. Po, për hajr të koft. Edhe jum dashuru me një çikë tjetër. Mm, Allah kajt. Qok problem, qok problem. Veç një sekund të menoj çka duna me bo. Nga djallë. Mu më ka gjunë që ti e paske nusën e Prishtinës, po ti ki pi ujë në Shatërvan Prizrenit. Of, uje, of, uje, pshore qenin, qa shët? Djallë, Unë e muj me bo ato dyjat me dash ty edhe mos me mujt asnjona mu da prej teje. Mos me pas atë kasavet n'jetën tone. Shumë faleminderit. Mos tanin, veç pak, se i kam do farë ritualet mia. Se jom plak bajagi ka herë të e bo këtë farë pune. Olja! A ulte. Dujni djalin dyjat, kur të flen natën, shko përqafni dyjat, bënja një follow në Snapchat, mos e lëni djalin kurrë vet. Jashtë! Jashtë! Ku jo ti, jo, jo ti, jo, jo, shpirtit keq, shpirtit keq. Mirë është. E. A u kry? Po, u kry. O, faleminderit. Ma, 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 bre, ma, ma, se s'kam qef. Ku, ku, kur, një, ja, s'muj mi marrë. Mere, mere, ja, o, nuk muj. O, veç. O, nuk muj. Haj, jashtë! Jashtë, mos hin n'dhomë ti, mos, he, mos he, hin n'dollap, hin n'dollap. E hape. Ja, gubla. Përshëndetje. Po hajde shoq, ça dole? Dola me këqyr fatin, punë, llugë, me jetë, me. Po? E ça po ti? Student jam unë. Student ja? Ku, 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 ku? Po jo ashtu kështu të ngulteni, hajde, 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 hec, mos pret, hec. Hin. Student, me falni, shoku profesor, a kryhet fakulteti me zër? Jashtë i keqi, jashtë i keqi, del jashtë, del jashtë, mos hajde mo këtu, raus, hullu! A mirë, të ku ke ullë, qa ki joj nonë, qa për të mundën? Po më, po mendon se unë të natën po rri tu mësu për provime, ku po shkojmë në provime, sa s'më kujtohet. Qa, atë kom thonë me shmarrë këtu, atë, atë kom, atë kom thonë me shmarrë këtu, jashtë, shpirti keq, djego me shon, djego me shon. Problemi është dhe me thonë, ti të ke student. Po. Fukare, s'pas ka pare për ti. Ngëm, e, cilën landë je met? Cilën landë s'po mundë, oj, ik për tuj, ik për tuj, ik për tuj. Mm, kom met në landën e shkrimit akademik. Është dhe me shkrua? Po di, po, s'po di, unë po mësoj të natën, po ku po shkojmë në provim, tash s'më kujtohet kurgjo. Por ashtë i ronë, ashtë i ronë, oh. Shurra shenit, shurra shenit, shurra shenit, shurra shenit. Nga djali mirë. Shkoj sonte në shpi. I lanë durt me shurrë. E merr librin. E lexon. A e ki numrin e profesorit? Po. A ma numrin e profesorit? Qysh e ka profesorin? Qëto? Qa më në Viber? Unë e kry këtë farë punë me ata të mitë me profesorin. A e bën e pagesën të djali është? Jo, që sa është e bëj? Hajde. Ik mos del, mos del! Na fare se që shtë e këta. Kaloja provimin, kaloja provimin. E hangë që. Tjetri! Fallxhore! Mirë se erdhët te fallxhorja! Ue! Ue, në në fund! Erdh Shqiponja! Kuku. Reja jote! Këtu a? Po, a, a me shtime një herë? Shtene, shtene. Ua, hajde Shqiponja! O, lodhe? Ja, fort ja. E që po lyp ti këtë? Ngam. Kishin dalë fjalë nëpër mahallë, që që kjo fallxhore po dike tepër mirë me këqyr fallin, erdha dhe ashtë të këqyri se te din që shikon punë të llugë. Po, vëlla e din krejt e vërtet është. E, mos je ardhë me mësu me gatu? Jo, bre shterë që e di me gatu. Qysh krejt i din a? Po dhe bash krejt i di. Krejt që të flija pite shtë sena? Po mërë po, në këtu i kam specialitet. Ndash fli me saq, ndash kësi pjeknë në topan. Ku me sa qysh i dolin koret sa të mira? Ani qysh i qesën e me mos të katuni. O, Shqipon, ti honsha flija, ti honsha. Hej, hej, të ja te pruje që tash. Çka po të interesojnë punë të huja? Ani, ani, më falë. E së më kallëzove qa po lyp? Pret, a ke shumë në rana, po dike be me këqyr fallin? Po ty, be po dike veç. Ke mungu dje. Boni i kallëzove najkujna që më ke pa që të. Dije që veç i tham Shkelzenit që më ke nguc. Te din çka të bën ai? Kry, kry, mos tanin. Si urdhëroni, zonja Shqiponje. Mirë se erdhët. Mos fal. Jo, ma mos tanin. Oj, ajush. Jashtë! Jashtë! Mirë se erdhe bija ime këtu. Çfarë halle paske ti? O valla hallin që e kom une, m'duket kërkush në botë nuk e ka. Çfarë halli paske kështu që të paska kaplu? Shh, mos u tut për shpirtin e keq, me qit jashtë shpirtin e keq. Qa ki? Fol, fol, fol shlirë. Ngam. Kështu. Unë jetoj me burrin tem edhe me vjerrën tem. Po ajo vjerra jem bre nuk është tu na lonë rahat. Pse ashtu? Nuk e di, çka bëj, gjithçka i pengon asajna, s'po di çka me bo, boll po munona mi hi n'qef, çohna heret, laj, fshi, shpërlaj, tëna t'i bëj. Jashtë! Jashtë! Ama ajo bre e ka zemrën e prisht, kurqysh nuk po muj mi hi n'zemër. Po, a? Ja, dhe s'munësh me hi në zemër. Qysh? Po them, është problem ju hi në zemër kur e ke të ligën nga mbrapa, kur e liga nuk të len me dasht. Po tash ti mu tregom, apo do mi bo unë ashena me shtra në spital, apo do me dek,. A po do me ta qit prej shpis, a po do me ta ardhë spitalit me ta marrë, me s'me pas, ajo shërim. Jash më re pisi keq. Ngon, a din qa është problemi? He. Edhe vjerra jem, edhe burri jem të dytë kanë shumë pare. E vërtet. Qysh? E, po them, me këta të mitë jam tu folë, lutna. Edhe unë jam tu dashtë që krejt qatë pasuni me qitë mi veti, me e kap pasuninë e tyne. Po krejt këto ide që i dhe ti, cilën dush bre bëne, veç, veç kryma qët punë. Rasht i ron, rasht i ron, duhet me pagu shumë për këtë rasht. O... Jem tu marrë informacionet mu që ju nuk e keni mirë kur shysh. Që, a po veç e shro? A po veç e shro? Po, po e posh. Sa dush pare t'jepi veç kryma bre qët punë. Opa. Qyre. Po, mos i bë shumë shumë keq, se ai burri jem e dën shumë ato. Paramendoje moj çka bën, paramendoje vjen flan me neve. Po, mirë, mirë, mirë. Qysh? E, po them, i shashën i kallzoj ashoj, çka di mi bo unë ashoj. Po ngam! Fol. Ngam, moj bija jeme, ngam! Ngam kur të foli! Ish mos e Tu të nguja. Nuk e kam me ty, me shpirtin e keq e kam. A po don me ta bo me çu n'dom pleqve? A po don me ta bo që... Po e ki bo me shqiptarë në ditë sotit, këtë pe çojnë prind në dom pleqve? A po don me ta bo punën me çu ti vjehrën tonë në dom të pleqve? O, bën çka dush, e sa dush pare t'jepi bre veç kryma qët punë. Ul halebe, shede, u, haje barin, haje barin! Vajsh, hajsh, u je poshtër, po që që je poshtër je ti a? A mu ti po do me më çu n'dom pleqve me, me, me m'bo keq a? Kuku non, e qa je tu bo ti këtu? Kuku non, çka je tu bo ti këtu, që unë këto punë e kam. Ti mu që që shanë e gjezha do me m'bo, uf, shtrive. Këtë rreshke, Zeni? Se çka bënë ti, se s'ka rrë për palive? Një se ki që shtëm dhe Po pe di që se kam, po qa falem po Po e besës. Haj. Ej, po kjo është i martum, po u dashuru në tjetër gë. Mirë se erdhe të fallxhoj. Ana me marrë bi problemo. Kome kë budave. Ose që me kryma të Si pisillish. Jashtë, ojo! Jashtë e zeza. Wo! Mos po moj o bër. O veç mos e qyrë sy. Ngam. Unë e muj me ta bo ty. Mos e nal. Rre, rre, mos e Të nal. te uj. Pe pshimës, pe pshimës. Qa ki djali mirë? Uljo! A te ku ke ullë. Shumë ma garë se me në zipe majtë sto. Mi provim, sa s'më kujtohet. E ko për një të keq. Subhanallah, parra zoti. Uljo! A mirë, te ku ke ullë. S'ka shumë.